sigurimet vullnetare. Zotë Koçi, do të ketë një sigurim të detyrueshëm të banesave, pasi ka shumë, le të themi, edhe spekulime mbi këtë çështje. Ku e keni dëgjuar këtë? Unë po ju pyes ju, ka pasur spekulime, e thashka. Unë di që ka një studim të Bankës Botërore lidhur me faktin se si mund të bëhet dhe me çfarë kostosh duhet bërë sigurimi banesave. Ajo që po pyes është, a keni ju një plan për ta bërë këtë një shërbim të detyrueshëm? Së pari nuk është që ka autoriteti plan, se këto nuk janë vendime që i merr autoriteti, se këto janë vendime që vendos kalojnë parlament, dhe janë vendime politike. Së dyti, kjo ka është bërë lajm nga gjithë media në vitin 2016, me sa mbaj mend. Jo, flitet akoma, pra ndaj po. Tani po them që dikush i gjej materialet konfidenciale, ai që ka qenë që diskutoi 2016, mund të thotë prapë 2018-ën. Ka qenë një projekt i Bankës Botërore, ku ka qenë brenda, ka patur brenda Maqedoninë edhe Serbinë. Domethënë, për të patur një projekt të tillë, po me sa di unë, nuk është një projekt i cili është miratuar nga struktura që duhet ta miratojnë atë, duke thënë që dhe shumë qartë është, këtë mendim kemi të gjithë që të forcojmë një herë tregjet, kryejmë besim të konsumatori, pastaj të mendojmë për sigurimet e detyrueshme. Kjo është, besoj që është dhe mendimi i gjithë aktorëve të tregut, pra në qoftë se ne krijojmë besim, dhe së dyti, sot ne sot kemi një produkt, kemi sigurimin vullnetar, mbase kultura e qytetarëve, mbase promovimi nga shoqëritë, nuk ka që nivelin e dur, por ka një gjë sot së bëhet një sigurim vullnetar nga ditë shoqëritë që afrojnë këtë produkt.